Në derën 20 cm kub të ujit të destiluar në 3 gota laboratorike. Pastaj ne mosim nga 2 gram të klorurit të natriumit, bromurit të kaliumit dhe jodurit të natriumit, të cilat i vendosim në gota të ndara. Ne përpiqemi t'i tresim këto kripra në ujë. Ato treten tërsisht në ujë, duke treguar që kriprat e halogjenureve alkaline janë plotësisht të tretura në ujë.